Një aksident i rënd me pasoj vdekjen e dy viktimave ka ndodhur në orët e para të ditës së sotme në superstratën Lezhë Shkodër. Sipas policisë, viktimat janë dy të rinj, makina e të cilëve ka goditur nga prapa një kamion në këtë rrugë në vendin e quajtur Ura e Dajçit. Publikohen pamje pas aksidentit të rënd të ndodhur pas mesnatë në aksin rrugor Lezhë Shkodër. Ngjarja ndodhi pranë fshatit Dajç ku mjetit i Benz me targa AA929FF, ku udhëtonin dy të rinj që humbën jetën, është përplasur me mjetin tip IFA me targ LE3364A. Përplasja ka qenë e fortë dhe përpasoi mjetit i Benz është dëmtuar plotësisht, siç tregojnë dhe pamjet e videos. Ndërsa për nxjerrjen e trupave të viktimave u kërkuan ndërhyrje e forcave zjarfikse. Mjetit i Benz drejtohej nga Gentian Toma, 32 vjeç, ndërsa 25 vjeçari Robert Eli udhëtonte si pasagjer në këtë mjet. Ndërsa mjetin tjetër tip kamion, sipas policisë, drejtonte një 19 vjeçar. Paraprakisht dyshohet se mjeti ku ndodheshin të rinjt udhëtonte me shpejtësi të normave të lejuara në një rrugë ku natën mungon fushpamje, por do të jetë ekspertiza që do thotë fjalën e fundit për shkaqet e aksidentit të rënd.